Tani, unë isha në parlamentin e votuam reformën, sigurisht asnjëherë nuk ka gjëra perfekte, aq më tepër kur është në fillesat e veta. Mendoj që ka kurajo nga ana e SPAK-ut, sepse nuk ka ndodhur ndonjëherë që të tronditet pa ndëshkueshmëria, e cila ka qenë një nga arsyet kryesore që ne kemi mbetur në mjaft raste në vend numëro dhe në agjendën tonë europiane. Ne kemi mbetur në vend numëro për shkak të konfliktualitetit politik dhe për shkak të pandëshkueshmërisë. Pra është era e parë që vjen në akuzë personalitetet më të larta, që nga zëvendës kryeministri, ministra të ndryshëm, sigurisht ishte presidenta, ishte kryeministra. Tani, se sa do të arrijet deri në fund, pra këto janë çështje të drejtësisë dhe unë do të uroja që kjo të ishte efektive. E rëndësishme është që opinioni publik e mbështet SPAK-un dhe ka krijuar një lloj shpresë dhe besueshmërie te kjo strukturë e re. Dhe besoj që fuqishëm që duhet t'i çojmë gjërat deri në fund fare. Cili do që ka cënuar fondet publike dhe cili do që nuk mund të zbatoj atë fjallën e urtë angleze, një soft pillow and a clean consciousness. Pra kur ke një ndërgjegje të pastër, ke një jastëk që flerat. Pra ke një gjumë të qetë. Pra kushdo që ka cënuar fondet publike, nuk mund të ketë një gjumë të qetë. Dhe cili do nga këta duhet të prishet këtë gjumë dhe pa tjetër që të shkoj për para drejtësis. Tani ajo do kohën e vetë, si kurse thash, ndoshta aty nuk ka gjëra perfekte, mund të ketë dhe njerëz që mund të ndikohen nga politika, por unë besoj fuqishëm që ata që janë në krye të këtyre institucioneve, besoj që nuk ndikohen nga politika.